Në Gallat të komunës së Vrapçishtit, po asfaltohet rruga që për më shumë se 30 vite nuk është prekur nga asnjë lloj investimi. Bëhet fjalë për një projekt kapital të siguruar nga Banka Botërore me vlerë prej 210.000 euro që kap 1.4 km gjatësi. Për të parë nga afër mbarvajtjen e realizimit të këtij projekti, në vend ngjarje doli sot edhe kryetari i komunës së Vrapçishtit, Isen Shabani, i shoqëruar nga bashkëpunëtorët. Ai me këtë rast tha se kanë insistuar për këtë projekt për banorët në radhë të parë, por edhe për faktin që e njëjta çon drejt stacionit policor të Gallatës. Projekti i cili është bërë para gati 2 viteve dhe është një grant, domethënë nga Banka Botërore, i menaxhuar domethënë nga Ministria e Transportit, iniciativë e komunës dhe qytetarëve. Është një rrugë e cila ka mbi 30 vite që nuk është investuar në këtë rrugë. Ne kemi pasit arsyeshme se për atë lidh edhe stacionin policor, rruga e Gallatës, që edhe fshati ka emrin Gallat, është një gjatësi prej 1.4 km, me gjerësi duke filluar nga 4.5 dhe ashtu siç është gjendja faktike, dikun deri në 6 metra është gjerësi e kësaj. Projekt me një vlerë kapitale, dikun mbi 210.000 euro është vlera e këtij projektit. Është i diti projekt që realizohet, domethënë nga grandit të cilën ne kanë të dedikuar për komunën e Vrapçishtit, Banka Botërore nëpërmjet ministrisë. Projekti i ditë, tani kemi edhe projektin e radhës, si do të jetë projekti i tretë që ne duhet të realizojmë gjitha mjetet të cilët janë paraparë për komunën tonë. Ky është projekti i dytë me radhë që realizohet në kuadër të këtij granti, ndërsa i treti pritet të përzihet dhe të realizohet brenda vitit. E në ndërkohë që numri më i madh i rrugëve të territorit që mbulon komuna e Vrapçishtit tashmë janë të asfaltuara, Shabani thotë se janë tre rrugë me prioritet që presin të asfaltohen sa më shpejt. Realisht tani në territorin e komunës janë disa rrugë me prioritet, gati se ne kemi intervenuar në shumë rrugë, rrugë lokale. Tani ngelëm fshati Vrapçisht është me më prioritet dhe rruga e cila është në fshatin Negotin Kalisht dhe pjesën në zonën industriale po shkullidhen fshat rrat nga Negotina deri në Gradec. Këta janë prioritetet cilët parashohen për këtë vit dhe vitin arshëm. Banorët që frekuentojnë këtë rrugë sot kishin dalë për të atakuar dhe falenderuar kryetarin Shabani, duke e njoftuar atë me vështirësit që u kanë shkaktuar kushtet e këqija të rrugës që është dashur t'i vuajnë përditshmërisht.